çfarë po po jetohet pasurisë? Mund ta thuash kurt. Në fakt ka një një gjë që ne nuk mund ta fshijmë dot. Nuk e di, nëse do të quaj koincidencë, pastaj do të ishte një koincidencë. Janë disa çështje të cilat janë mbikëqyrur ose janë monitoruar nga ambasadat amerikane. Dhe një nga këto çështja Tahiri. Çështja tjetër është çështja aty Balilit të Balilit Serandës. Që u dënua, edhe u dënua 10 vjet. Çështja tjetër është e Emiliano Shullazit, që është i vetmi në ta që mund të quhen personazhe bos, i cili bëri 2 vjet më shumë se askush tjetër regjimin 41 biz, vazhdon procesit, i zhvën një akuz tjetër, procesi aty monitorohet. Po çikosh në gjitha proceset, kur është e përfshirë, është rasti i Adriatic Lallës, pra ish prokuror përgjithshëm. Çështje të cilat janë monitoruar direkt nga ambasada amerikane, ato çështje janë finalizuar, ka shkuar deri në fund. Te nuk ka pas nga të shkoj drejtësia. Duke sikur ata po të futun te faqja e zezë e librit tyre, s'ke shans dalësh. Në rastin konkret, hetimi pasuror për Tahirin ka nisur me pretendimin, sepse nga kjo e morën vesh, me pretendimin sepse janë gjetur disa transferta të shortes ti, në vitit 2016-2017, të bëra nga biznesmeni Julian Morina, i cili shkoj në SPAK dhe shmoj. Julian Morina është Lul Morina. Lul Morina. Julian e ka pa, po Lul e shkurt. Lul Morina, i cili shkoj në SPAK, deklaroj po, tha që... Mero. Në 100. Kërkoj, tha që... Kë Lul Morina tani është nga Bregdetja, po kë sigurisht nga Fierja, po ja? Ky ka jetuar në Fier, e ka pas sekretarin kryesor në Fier, por me origjinë nuk është nga Fieri, pra shi, i vajtur. Po Bregdet, se del pronari shumë vendeve në Bregdet, do ta kemi këtë ne si temë. Je ngatron me për shkak të investimeve që kanë Bregdet, kjo është tjetër gjë pastaj. Pse ka shumë Po ka investime në Bregdet, ka investime në Tiranë, ka domethënë, gjëja që më çuditi në këtë rast ishte pse ky tha që më kanë kërkuar borx, dhe ne nuk e dim çka ka thënë SPAK, po çka tha jashtë ku doli. Që i kam dhënë to, ja kam dhënë borx dhe mi kanë kthyer. Dakor, po i ka deklaruar në deklaratën e... Kjo është gjëja që ne do ta deklaratën... shpak. Sëpse dakor, supozojmë se marrëdhënia midis biznesit dhe ministrit është marrëdhënie e pastër. Megjithatë ka konflikt interesi, ti s'mund të marrësh para nga i biznesmen. S'mund të marrësh para jashtë sektorit bankar, s'mund të marrësh para jashtë kontratës së notarizimit. Kjo është gjë. Sjepet kesh. Kjo po veri. Po thuajmë okay. I ka deklaruar ministrin në deklaratën pra. Kjo pikërisht kjo gjë po jeton, sepse periudha 2016-2017 ka qenë deputet dhe ministër. Tani çfarë rezulton nga hetimi i ri i Tahirit? Çfarë periudhë? Është periudhë. Me më thua sa më shkurt nga hetimi i ri i Tahirit dhe nga hetimi i ri i Ametaj që ta marrin vesh shqiptar. Pra të dy bashk, pra ish zëvendës kryeministri dhe ish ministri i brendshëm, janë në një hetim të dytë, që duket që këta janë futur në objektiv. Janë në rreth tani. Janë në objektiv. Ametaj e tha pak a shumë që unë po sulmohem për këtë gjë, tha. Amet nëse na dëgjon, nuk e di ndoshta, po je në shënjesër të dytë. Dhe e njëta gjë me sa duket ka ndodhur edhe me zotin Tahiri, po bëhen verifikime edhe të rrethit të afërt të tij, të njerëzve të afërt të tij. Tash kjo është çështje se që bën hetim SPAK-u dhe BKK-ja, shumë një që bënë. Pra në këtë rast, Ametaj duhet dënuar pa tjetër dhe kjo... Ne jemi me atë për të marrë... Gjukata duhet të thellohet në rastin e Tahirit. Yli, ne duhet të qikojmë qarë provash do të gjendet. Ky hetimi dytë për Tahirin, nëse rezultoni provuar, është shumë problematik se hetimi partë. Te hetimi partë Tahiri u dënua për shpërdorim detyre, Yli, dhe shpërdorimi detyre se e kënë vendim të shkrua. Dëmi që kishe shaktuar saj ministri brëndshëm saj Tahiri, ishte 125 euro, kaqë. Tani, jemi në një përmas tjetër, dhe me sa duket, ata që e pritën në shpinë e bardhë Tahiri, në shministri brëndshëm, shkoj të akoj presidentin Amerikan, dhe jo hjerë, me sa duket, ata nuk janë të kënaqur me këtë që ka ndodhur deri tani, dhe besoj që ata e motivojnë edhe organet e reja të drejtësisë, dhe ata i kanë trajnuar edhe oficerët e BK-s. Dhe tani thonë që është i bëheni, shikoni këtë problem, digjeni këtë problem deri në fund. Unë kam dhe një pyetje tjetër, pra se ne ta mbyllim. Një çështje shumë e folur është fenomeni, që ne kemi patur vazhdimisht prezente në studio, është fenomeni vrasjeve me pagesë që janë penduar. Që ndodh me ta tani, sa më shkurt? Jam bënduar? Ylli, vetëm prokuria Elbasanit, pra Elbasanit, besoj dhe tani ka rekordin, ka rritur
krijoj ose të ofroj 7, kështu 6 vrasës të penduar. Vetëm Elbasani janë penduar 6. Vetëm Elbasani ka dhënë 6. Pra na ka dhënë një sa kanë kazuar këta? Një som. Sa kanë që janë 6 vrasës të penduar. Grupet që janë? Sa janë? Grupet që janë 600 se 6 të penduar. Po 6 i ka vetëm Elbasani. Po 600 duhet të kenë qenë se. Shiko. Ne kemi një mori të madhe të ngjarjeve pa autor. Ngjarjet që ne gjithmonë i përshkruajmë si atentate tipit mafios. Dhe ato po verifikohet fikë siç kemi thënë ne. Sepse po zbulohet mënyra, ne tani po dëgjojmë nga vrasit vetë si kanë operuar, si janë paguar. 6 në Elbasan vetëm. Po 6 ka vetëm Elbasan. Po Durrësi ka edhe ndonjë. Dhe tatë Elbasanit, llogarit, zorën ia shloje Çapja. Që kishin 25 vjet atje, që kishin atë qytet. Edhe Çapja e hëngri këtu. Nga këta e hëngrën ata. Çapjet e hëngrën nga të penduar. Këta nxorën nga loja Alibejait. Këta kanë vënë në 3-4 grupe të tjera atje në situatë. Pra, imagjino Dumanin, imagjino këtë të fundit tani që doli. Ai Lushnjës, Marius Tafan. Prokuroria ka pasur rezultate të larta. Tani, me vrasje të penduar. Sot ylli, krimi i organizuar nuk goditet pa patur një të penduar. Nuk mbash mësim përpara që merret dëshmitar, sot nuk dëshmon më njerëj. Sot, nëse nuk ke një të penduar brenda që ta bindësh, por ti bëre pyetje për fenomenin çfarë ndodh. Si ka mundësi që pendohen kaq shumë? Unë në 2015 ylli, pa ta bër kërkime në terren dhe më rezultoi që ishte shtuar shumë fenomeni i vrasjeve me clearing. Pra po kalonim nga grupet e krimit organizuar që i bënin kishin vrasit e vet, po kalonim në vrasit me clearing. Jo me para, pra jo me pagesë. Pra një grup që vepronte në veri, kishte nevojë për një vrasje në territorin e vet dhe që mos njihej vrasi, sepse vrasit e vet grupit nuk e afroshin kundështarit, kërkonte në jug vrasës që vinin nga jugu, bënin vrasin veri, dhe kjo nuk bëj kundrejt pagesës. Por, për logaritat i grupit në jug, nisej një skuadër vrasis nga veriu, dhe bënin, pra ishin vrasje, si të mund ishin favore që a bënin njëri tjetër. Sot po dele kombinuar vrasja me pagesë dhe vrasja me clearing. Do të thënë janë dy lojtë. Pra, dashu pa dashu, po vim tek ajo teoria këtu e përdor një gjë. Me pagesë thotë me lekë në dorë dhe me clearing. Po me clearing ç'është? Me clearing, pra ata një vrasje për një vrasje. Un vras dikë për vrasje, dikë për vrasje, po. Ishte te kjo Shkodër, po. Shiko, ne kemi patur vrasje që po të vrasë. Jo vetëm me para. Kemi patur vrasje që është paguar me makinë, është në makinë. Do të thënë dyqan, clearingu Papafingo. Po, po, po. Tani clearingu ka hyrë këtu thotë. Tani clearingu ka qenë, por tani ne po e shohim për masat e saj. Ky fenomen sot ka krijuar një situatë tjetër ylli. Po i bën grupet kriminale tonat që të kërkojnë një mënyrë tjetër. Dhe ne duhet jemi pararoj, kur themi ne agjencisë zbatimit ligjit, për të parë se si parojnë ata. Përveç sa me clearing dhe me pagesë, do ketë dhe tjetër? Jo, me vrasit me pagesë krijoi problemin tjetër, se vrasit me pagesë po bilbilojnë, po i marrim qafë. Po të shikosh në këto momente, ka një farqetësie në territor. Sepse vrasit me pagesë u krijuan probleme shumë të mëdha. Ka patur dhe vrasje me pagesë që i kanë vrarë vetë ata që i kanë porositur. I kanë marrë, i kanë përdorur dhe në fund i kanë vrarë. Por në rastin konkret, vrasje me pagesë janë bërë problem. Atëherë, do të vim tek ajo një e ka një qendër tregtare si moto, besoj ti du ta kujtosh. Thotë bëje mirë, bëje vetë. Bëje mirë, bëje vetë. Bëje mirë, bëje vetë. Fakti po tregon që organizatat kriminale që kanë kryer krime me skuadrat e veta të vrasëve, është më e vështirë për të zbuluar. Ndërkohë, këta që kanë marrë vrasje me pagesë, në momentin që vrasin me pagesë, shikoj, Elbasani na dha një situatë shumë interesante, një të gjë dhe Shkodra, një të gjë dhe në Vlorë. Ore, të njëjtit vrasës i kanë paguar grupe kundështare me njëri tjetrin. A duket si tender. A duket sikur ka hedhur ofertën dhe ata çka kanë bërë? Kemi raste këtu, po unë e dija që kjo zakonisht ekziston vetëm në periferit të qytetit. Kjo zona e Fushkrujës, Niklës, Trekëndi Bermudës, që ti shkoje porosisje i vrasje për 50.000 euro, dhe ai shkonte te objektivi që do vritej dhe i thoshte, më ka ardhur filani dhe më ka ofruar kaq para, sa ofron ti? Dhe këto janë gjëra që kanë ndodhur në qytet. Dhe tashmë dalin të dokumentuara. Ajo që un kam shqetësim në këtë histori, pra me këto ndryshime që po ndodhin, është mënyrat e reja që krimi organizuar po mundohet të gjejë për të shpëtuar nga dëmtimet edhe nga goditjet që ka marrë për shkak të personave të penduar. Sepse ata po mundohen tani që të pra ka ndikuar shumë ky fenomen në rritjen e vrasjes. Po kemi vrasës nga jashtë, ata nuk kanë folur. Ne kemi, ai ishte komando i forcave speciale greke që vrau Devi Kasmi. U arrestua, u dënoi me burgim përjetshëm, nuk foli.
Ne kemi vrasës nga Ukraina që janë kapur në territor shqiptar. Ne kemi vrasës nga Italia që janë kapur në territor shqiptar. Ne kemi vrasës që kanë hyrë nga Serbia, nga një rast ishte nga Mosgaboj, nga Tadzhikistani, që e kishin sjellë në territorin e Shqipërisë. Pra, janë përdorur të gjitha format se, pra, e di kush e jep të mundësi. Se do të tani ne do të përfitojmë të konkludojmë, po. Të mundësi organizatave tona kriminale që të sillin vrasës nga kaq larg, në intensitet kaq të mirë kush e jep. Fuqia atyre monetare dhe kjo fuqi e tyre ngaburon nga narkotrafiku. Dhe kjo mundësi e tyre, pra paraja e madhe i bën që të korruptojnë shefët e komisariateve, të sillin vrasës si fort dhe të mbajnë nën presion dhe nën terror. Se shumë kisha dëgjuar se jamim, por se do të konkludojmë tani, por këtë me Clear Inc unë më thën drejtën në e kanë arkivë. Jo, okay. Shumë gjëra. Të ndërur të shikus, sigurisht këto janë tema tona, jo se duam nea, ato janë prezent këtu, dhe ne jemi të detyruar të trajtojmë, sepse kjo është detyra e medias. Ne na duhet që këtu, dhe do të vjojmë sigurisht edhe këto, dhe krimet edhe gjitha, këtu ne të mbyllim këtë emision, emisionin e mbrëmjes sotme, Beleri, ishte pjesa e dytë, Beleri, Ametaj, Tahiri, Krimi, a më kuptoni, duket si një përçartje, çdo me thënë kjo tani, Beleri, Ametaj, Tahiri, Krimi, por ato janë shumë të lidhura me njëra tjetërën, shto dhe pjesën e parë që kishim ne, u dhe ishë ju në të gjithë, Evropi që kishë ardhur këtu e të gjitha, dhe të gjitha bashkë bëjnë të gjithë këtë që ne kemi, të gjithë ndryshimin tonë, ku kemi filluar dhe habitin botën, si të tuash.